Me të vërtetë e ke? Po, sigurisht. Oh, ja ku qenka. Ata po thonin që vështirë se do të shfaqen në fakt. Jam një sirenë. Mund të të lexoj mendimet. Kurajo, më thuaj se çfarë të ka ndodhur. Ti je Lucia, princesha e Oqeanit Paqësor të Veriut. E saktë. Erdha këtu për të të ndihmuar. Ha, m'i trego të gjitha që nga fillimi. Më shpëto! Më larguan nga nëna ime. Ky E kanë film fajin të serial u dashurat e mundësua nga errësirës. Shqipkinema Të na ndiqni dashurat për e episodet errësirës? në vazhdim vetëm në Jam shumë e Shqipkinema. trishtuar për mamanë time. Mos u shqetëso. Do të të ndihmoj unë. Do ta takosh mamin shumë Vini shpejt. re, ju lutem, spektakli i delfinëve tani do të fillojë. Ej, a e dëgjove Momo? Do dalin në skenë shokët e tu. Kurajo, po ju pres, princeshat e mia. Mezi po pres t'ju kap ju dhe perlat tuaja. Ej, çfarë po ndodh këtu? Oh, jo. Përsëri ato. Erdhi koha që t'i mund ato sirena të urryera. Do t'ia tregoj Kajtos se sa vlej unë. Nuk do ta zhgënjej më. Ai do të kuptojë se unë jam më e mira. Unë kam shumë nevojë për ato perla, për ditën që ato simbolizojnë. Ndryshe ky vend do të mbetet gjithmonë në errësirë. Shpresoj që njëra nga ju mund të më plotësojë dëshirën që të më bëjë njeriun më të lumtur dhe më të pushtetshëm në botë. Zotëria im konsiderojeni të plotësuar kërkesën tuaj. Nuk do.